nga Ajdari do të luftoj për të qënë deputete edhe në parlamentin e ri. Më shumë se kaq, ajo synon të zvëndsoj klasën politike të vjetër, e për këtë, thotë se ka nisur një komunikim me qytetarët. Jam shumë e lumtur për këtë fakt që njerëzit duan të bëhen pjesë e iniciative që në fakt të ndryshoj politikën shqiptare në 30 vitet e ardhshme. Partia e saj e re, s'do të ketë asnjë lidhje me Lëvizjen Demokratike, partinë e re të njoftuar nga Muslim Murizi. Absolutisht jo, unë nuk bëhem pjesë një partie të një individit, të zotit në këtë rast, të zotit Murizi, unë bashkë me shumë të rinjë të tjerë, bashkë me organizatet të reja qofte dhe civile që janë marë me çështje politike, si që është Nisma Thurje, po të shikosh kanë hedhur hapat e para për t'ju bashkuar publiku dhe për të bërë pra një iniciativë të hapur, të gjërë. Ajdari do të krijojë kështu një parti me lëvizjen e shoqërisë civile të njohur si Nisma Thurje. Mos kalojmë në SHPK të vjetra në SHPK të reja. Pra, ajo që dua unë është të krijohet një formacion politik i cili do të shërbejë njerëzve. Elektorati që kjo parti synon nuk ka ngjyrë. Nëse ti dhe familja jote nuk do që të shërbejë më familjes Rama, familjes Pasha, familjes Kremadhi, atëherë bashkohu pikërisht për të arritur një parti politike e cila i shërben qytetarëve shqiptar. Rudina Ajdari hyri në vitin 2017 në partin që i jati themeloi dhe u trejtua si një risi e listës së Lulzim Bashës, por rrugët e tyre u nda në vitin 2019, kur Ajdari nuk pranoi të dihte mandatin si pas vendimit politik të Lulzim Bashës. Prej asaj kohë ajo ka kritikuar fuqishëm leadershipin demokrat dhe është angazhuar në përballjen parlamentare me Edi Raman.